jem lev bashk. Jem lev bashk. Edhe dojmë ta zikulasim. Ka ko panika. A din sopa dhe në sondajë, zote Radinej? So? 28, 30, babi. A ki vërtetim? Vërtetim, sa dush, ta thras njerin. A ki të vullosni? Po, ta thras njerin, që ta thras njerin, telefon, sa shta thras njerin, kalzon, që ta thras njerin, telefon, ta thras, babi. Ati që shitutin e Ramos Qare, shkan pa i thonë qashtë. Që ta thras njerin, babi, që është kësi, me syza, babi, që është prea ty, ta thras në telefon, të kalzon. Që të kalzonis, që pivin tipis. E, John. Po. So e ndol, kalzi so dole akë. Si Ermal Pandurja, ke pas që ban ma interesant, që hajt. Ha. 42%. A një vëzë dhe adinaj. Pa bi këta pëdoj me qëtim bele. Ha që Aramushi trim, Fidoni, s'ko kush i del zëtë, babi, ku ja kanë ngullë të tënë, u met pa të bosta pa njëri gjallë. Dele re këj, babi, ko. E thënë mjë dist, e hanë burgun, a, për mërvesh, na dolem aty të nga merneve Albini në koalicion. Ta për luftojnë për koalicion, ozë dhe Radinaj. Qashtë është, Ferran, shqyër që në zhuna fatë mirën që ma këshin marë. Po, fol me profesorin, në bista kalëzi strategjin. Fol me profesorin, vetë, se di une, fol ti me të vetë. Qa me fol për me të, po më shumështi me fol që? Jo, shumë shumështi pa, tja, kja, kja, ta qëj para burgu të burri dheut. Qashtë është, po, une, ku vendosh mja fol. Adin, nuk vëndu me fol shfarë ka me të. Ti e din, ty ta shtoj, së është Ramushi. A pishe, së është më komandon t'i njetë, së është kësë që jehin me Albini një kry marveshjen, ju të Isa Mustafës, komandant Qeliku, komandant Ramushi, Isa Mustafa pishon me uj, me pi uj, pi këthem pa pi uj, që të e fjallë të akut. Fede, në ka mënësivis një pytje me të akut. Jes, ki s'ka, mësu ik, mësu du tash. Am len, zotë Radinaj. Am je besh, am muna me dalë shlirë. Zdi une, zotë Radinaj. Jo, për ty, për ty, për jo, zdi une, zotë Radinaj. Që kjo strategia, ty e din, aja farë. O, Fidan, levrë njërë ndelë, se valoj kur gjosh ka bo. Ala ile Fidan më shmprek. Këtë datë. O, zëtë Radinaj, këmë burë këtë të që. Dilë të rrë e Fidanin, ty me të qëmë burë, këta me morë venë në dytë. Po, nështëta nuk e ka fasha tendensë për këtë për në kalëzu që një mi forë. Okej, lidhë me vispak me kryministrin. Fidan, ala ile se shmprek. Vispak, rritja, të rritja ty, profesor. Shmprek më ka të utë. Rri, kryministr. Mëse mera mushin koalicion. Për shka po me ndonë që... Ndosh ta nuk më nevojitet apo? Jo, pa të nevojitet, këna folën të sitë nevojitet me sitë nënshimin aty. Më se mërë, Isa Mustafa e zyti për toke. Ka më thumë, bre? Po, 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 sta shadit, s'ka i boni. S'ka i boni? I kalzova që shpëdoj mjani të lojnë. A i të regoj që jetë i rëzik shumat? Jo, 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 mër i kalzova, shu bo bashku pajtu me Lumirin, jim pajtu me Vjosën, jën të jetë të tali të lojnë, që këta me dojlë dytë, me bo prapë koalicion me Albinin, thash po, me shku ma zënu, më përdojmë ja marë posë në kryministrit Albinit, me një koalicion, po jo Albini kryministr, e ty me të shumë burgë, se këtë është ti me dojmë më mremu. Kësë po beson. Adin, mustu janë ena, po nuk është Ramushi që e këna njohë dërpara. Ka më thumë. Ja, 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 po Isa gërmëj. Isës për i friksuota? Po, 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 adin, para me ndoj, Isa, babi, ku me ta kry kjo asacionin tani? Jo, sinqerisht... Përbes, po, e bon kryminist, e bon president, që aty ta blokon? Jo, qdo që ka menduar, por që i friksohet... Ja... Zotja Radinaj, Zotit Mustafa... Prit një smak se përdo mu lajmru, po, Zotja Radinaj? Fidan... A ka mundësi me voj fare shikimi... projektit? Cëllit projekt, Zotja? Me voj në ndryshim të viktimav...